Horoskopi i datës 3 shkurt, parashikimi për se cilën shenjë. Dashi, gjatë kësaj dite mund të keni edhe ndryshime humori e nuk do ndjeni shumë të qetë. Për ju të dashuruari do ketë disa incidente të vogla, por pas një periudhe reflektimi do e kuptoni se keni gabuar dhe do kërkoni falje. Ju biqarët ka mundësi të filloni aventurat e jashtëzakonshme të cilat do t'ju bëjnë të dashuroni akoma më tepër jetën. Në pun nga ana tjetër do jeni më të gatshëm për të vazhduar me projektin që keni nisur dhe nuk do trembeni as nga sfidat që do t'ju dalin. Buxhetin menaxhojeni me sa më shumë kujdes dhe maturisë, sepse vetëm kështu situata do mbetet e mirë. Demi, Marsi do vërë në rrezik gjithçka sot. Do jeni më komfort nga sa duhet dhe nuk do hapni rrugë as pak. Për ju të dashuruarit, dita sotme do të jetë elektrizuese. Në shumë momente do debatoni ashpër edhe për gjëra pa vlerë dhe do bini në mendime të thella. Ju beqare do keni plot takime, por asnjë nga personat nuk do t'ju tërheq aq shumë sa për të filluar një marrëdhënie. Në punë do përballeni me një dilemë të vështirë. Më mirë merrni pak kohë para se të vendosni përfundimisht. Në planin financiar gjendja do jetë goxha më e mirë pas të gjithë përpjekjeve dhe masave strikte që keni marrë. Binjakët. Gjatë kësaj dite do përjetoni emocione kontradiktore dhe shpesh nuk do dini asë si të veproni. Ju të dashuruarit nuk do bëni as pak lëshime dhe do doni që partneri të bëjë eksaktësisht atë që ju dëshironi. Nëse jeni beqar, duhet ta lini veten të lirë dhe duhet të përfitoni sa më shumë nga ftesat dhe propozimet që do t'ju bëhen. Në punë duhet të përqendroheni tek gjërat thelbësore dhe të ecni me më shumë besim tek vetja. Ju mund t'ja dilni më së miri. Në planin financiar duhet të bëni shumë kujdes me sjelljen pasi çdo hap i gabuar mund të sjellë pasoja të rënda për të ardhmen. Gaforrja. Shpesh do e keni të vështirë të ruani koherencën sot dhe do bëni gabime të her pas hershme. Ju që jeni në një lidhje keni për të pasur një ditë problematike. Debatet me partnerin do jenë të vazhdueshme dhe ndonjëherë për gjëra pa rëndësi të madhe. Ju beqarë do keni vetëm mundësi për aventura kalimtare, ndërkohë që për dashurinë e madhe duhet ende të prisni gjatë. Në punë dita do jetë të jetë ngarkuar dhe e lodhshme. Në ndonjë moment mund të mërziteni, por mirë është të mos e lëshoni veten. Në planin financiar do jeni gjithmonë të logjikshëm dhe nuk keni për të pasur as pak tronditje. Luani. Saturni do ju ndihmojë të ruani kontrollin e çdo situatë dhe për fat do shmangni problemet. Për ju të dashuruarit do mbretërojë qetësia, mirëkuptimi dhe bashkëpunimi. Do bëni gjithçka që marrëdhënia në çift të zbukurohet akoma më shumë. Ju beqarët do keni një ditë më të ekuilibruar. Do dini gjatë gjithë kohës si të joshni dhe me shumë gjas do filloni edhe një lidhje. Në punë nuk duhet i lini gjërat të rrjedhin vetë, por duhet të bëni edhe më shumë përpjekje. Në këtë mënyrë do t'ju hyjë edhe më në zemër projekti i ri. Me shpenzime do jeni kurdoherë të matur, kështu që do e mbani situatën nën kontroll. Virgjëresha. Gjithçka do jetë në lëvizje gjatë kësaj dite dhe mund t'ju ndodhin gjëra që nuk i kishit imagjinuar. Ju të dashuruarit do keni një ditë të mbushur me ndryshime të shpeshta. Herë do dashuroheni me qetësi e herë do debatoni me vrull. Ju beqarët do keni takime shumë të këndshme dhe do mund të ndjeni edhe gati për të hedhur hapa më tej. Për ju pasditja do jetë akoma më e këndshme. Në punë do ju jepet një datë kur duhet të përfundoni një detyrë dhe do gëzoheni. Nuk do jeni më aq në stres sa disa ditë më parë. Me shpenzime duhet të jeni më të kujdesshëm në mënyrë që të mbani situatën financiare të stabilizuar. Peshorja. Nëse bëni përpjekjet e duhura gjatë kësaj dite, mund të vinë edhe ndryshimet e mëdha që keni pritur. Nëse keni një lidhje dhe doni që jeta juaj të jetë e bukur, duhet i përkushtojeni më tepër partnerit dhe të bëni gjëra sa më të veçanta. Rutina mund të shkatërrojë gjithçka. Ju beqarët duhet i bëni syt katër në çdo vend që do shkoni, sepse personi ideal mund të shfaqet kudo dhe kurdo herë. Në planin profesional, gjërat kanë për të ecur më së miri dhe do ndjeni më krenar për veten. Sektori i financave do jetë i qëndrueshëm, po jo aq sa për të bërë investime gjigande. Akrepi. Mërkuri dhe Neptuni do t'ju nxisin të jeni dëgjues të mirë gjatë kësaj dite dhe do t'ju avini veshin këshillave që do t'ju jepen. Për ju të dashuruari, dita sotme do të jetë mbushur me pasion të zjarrt. Do ndjeni përfundimisht mirë dhe nuk do keni çfarë të kërkoni më tepër nga yjet.
Ju beqarët do halakateni kotë së koti dhe nuk do arrini do të afroheni me dika. Në pun do dini t'i mbroni më së mirë ide që keni dhe do bëni të pa mundurën për t'i bërë të tjere t'i pranojnë ato. Do jeni vërtet të pandalshëm. Me shpenzime duhet të jeni më realist dhe do e mbani gjatë gjithë kohë situatën nën kontrol. Shigjetari. Gjatë kësaj dite do e keni paksa të vështirë të gjeni ekuilibrin, por kur ta gjeni gjithçka ka për të lulësuar. Për ju të dashuruarit, dita sotme do të jetë mbushur me surpriza të një pasnjëshme. Zemra do ju rra aq fort sa ndonjëherë do t'ju duket sikur do t'ju shpërthejnë nga gëzimi. Ju beqarë do jeni goxha kapriçoz dhe nuk do arrini do të gjeni personin e përshtatshëm. Në pun do bëni përpjekjet tuaja për të përmirësuar situatën, por jo çdo gjë do jetë në dorën tuaj. Mos e humbisni për asnjë çast durimin. Me shpenzime duhet të jeni sa më vigjilent, në mënyrë të mos keni probleme as më vonë. Britsjapi. Gjatë kësaj dite do doni të sfidoni të pamundurat dhe do jeni të pandalshëm. Nëse keni një lidhje, duhet të mendoni gjatë dhe duhet të bëni atë që është më e mira për lidhjen tuaj. Të tjerët dëgjojni me kujdes, por vendimet merrni vetë. Ju beqarët do gjendeni përballë zgjedhje shumë të vështira dhe nuk do dini çfarë hapash të hidhni. Nuk do jetë dita juaj më me fat. Në punë, kërkesa do jetë edhe më e madhe duke qenë se do t'ju mungojë një koleg. Punën e tij do duhet ta përfundoni ju. Gjithsesi, nga e gjithë kjo do merrni shpërblime. Në planin financiar, situata do ndryshojë si me shkop magjik. Ujori. Do jeni shumë të ndërgjeshëm për çdo gjë që keni bërë deri më sot dhe mundet edhe të merrni vendime me rëndësi. Për ju të dashuruarit, dita e sotme do të jetë shumë entuziaste. Me partnerin do të ndjeni për mrekulli dhe do merrni disa vendime të rëndësishme. Ju beqarët do hallakateni kot dhe nuk do arrini do të gjeni princin tuaj të kaltër. Keni për të humbur mundësi të jashtëzakonshme. Në punë do ju ofrohen mundësi të shkëlqyera për të ecur më përpara në karrierë. Shfrytëzojeni ato sa më shumë që të mundeni. Në planin financiar do keni vështirësi të një pasnjëshme dhe me zor do i kryeni edhe shpenzimet më të nevojshme. Peshqit. Edhe pse jo gjithmonë do keni reflekse të mira, në përgjithësi dita sotme nuk do të jetë e keqe. Për ju të dashuruarit, dita sotme do të jetë shumë e trazuar. Do jeni të palogjikshëm të dyja palët dhe nuk do merreni vesh për asgjë me njëri tjetrin. Ju beqarët do jeni në kërkim të dashurisë gjatë gjithë ditës, por vetëm në mbrëmje do ju jepen mundësi të mira. Në punë, marrëdhënia me disa epror nuk do të jetë e mirë dhe kjo do t'ju vendosë më shumë nën presion. Kujdes me çdo hap që të hidhni. Në planin financiar duhet patjetër të reflektoni gjatë para se të kryeni shpenzime, sepse çdo gabim i vogël mund t'ju kushtojë shtrenjtë.